Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski shpalos si përkujtimorin ndër të 8 policëve të vrarë në konfliktin armatosur në lagjen e Trimave. Spasovski bashkë me delegacionin e MPB-s kujtuan ngjarjet e vitit 2015 në Kumanov, duke e quajtur këtë rast si sulm terrorist. Asnjëherë nuk do të harohet ai maj i kopshëm i vitit 2015, kur 8 pjesëtarët të MPB-s këtu, në Kumanov, e treguan kulmin e patriotizmit, duke sakrifikuar jetët e tyre në sulmin terrorist armatosur në lagjen e Trimave. Asgjë nuk është e njëjtë nga ajo ditë, për familjarët, për shokët dhe kolegët, nga një siti special antiterrorist Tigrat dhe një siti për ndërhyrje të shpejtë, pjesëtarët të cilit ishin edhe ata. Më 19 maj të vitit 2015 në përleshin armatosur në lagjen e Trimave të Kumanovës, një grup prej 20 personash u përballën me forcat shtetërore të Maqedonisë së Veriut. Si pasoj humbën jetën 8 policë dhe 37 të tjerë u plagosën, ndërkaq grupi ka humbur 10 persona. Ndonë se rasti ka epilog gjyqësor, madje të finalizuar në Maqedoninë e Veriut, me vendim të gjykatës supreme, e vërteta për këtë rast ende nuk është zbardhur tërsisht, pasi ende nuk dihet se kush ishin organizatorët e vërtetë të rastit. Për ta akuzuarit u shqiptuan 746 vjet burg dhe 7 denime burg të përjetshëm për veprën terrorizëm, ndërsa 4 persona janë liruar.